comme les fonds d'Agenoron. Акціон і цілі організує мені Миракуліта Аташме, командантове Нісіті, командорське сквадраве, грилува ні дуель шумцев учішим, джерче варегетен на кьосе некат прит іще ня сквадр, е сіда іще прагатитул, яся кон ішмір ве суксеси іще мельтуар. Зуди, командант. Порване. Парадитат із перестюне куфомове че кенік тоне в секторен тувай, keni vra edhe një ushtar të ushtri sebe që është nga Rusia. A mund të aflisni për këtë vrasje? Po, para se ditë është forësa tona në këto rejone, këlluam një duel të repë me forësat sërbe, ku ishën, mund të them se ishën kombinuar me forësat ruse. Por është shumë interesantë se në forësat ruse këtë radhë merë një pjesë e përorë të latë rusë, e në mësë tjerash ishte dhe ky e përorë me emrin Bula, kapiten, i cili akoma punonte në forcat ruse. Kjo është një leje e ti, me siguri, me kategori, ku i ka dhe mëra pa A, B, C, D, E, që i ka marur, dhe mes këti, që gjithë edhe emblemi sërb, të cili nuk ishte arritur akoma të rinte në peshat e ti. Në mes tjera, që është shumë interesant. Po, ditës morali në QKS po rritës. Për kunder propagandës që bëjnë disa të tjere që kanë qëllime jotën për luftën e dhe që bëjmë ne, morali jonë është në verin e dëshirushëm. Këtu njerëzit luftarë respektohen në bazë të solidaritetit, në bazë të përkushtimit ndaj luftës. Personalizmi e përve shtet i lartë, që mëllëtyra tyre është jasë kunisht e madhe, se në mas kërkjet për asysh se gjithë një komandantët janë në vijën e parë të frontit. Përimi është jasë kënështë i malë kur dhjetë se legenda e këtyre pjeshve që mund të asyshën komandantën legendar Agim Ramadanin është ra mune në bavë me armikun. Po kështë mund të puhet edhe për Staliqekut dhe të tjeret. Andaj këtave të tjeret komandantë që i përinë kësaj brigade janë fërmëzim për ushtarët tanë të ima që po të regohen binqëm në fushën e betejes. Pjestare është ishtë në tarë Kosovët i njëve? Po, imë Shkodra Zeninë, pjestare është ishtë lirë në tarët Kosovës. Këtu në shtrijem gati 2 muaj, dhe luftoj për krav, vezeve të mim, edhe pëse më shtajnë nga mosha e më pakerimi, po këtu nuk ka dali moshe apo gjinim, jemi gjithë për mbrojtjen e dhejt, dhe kemi arë gjithë me vetë me një qëllim, për të shliru tokën e Kosovës nga pushtu e si sërbë mirëte për të bashkut gjithë atrojt shqiptare. Po, gjatë kohë si lirë mërëm edhe me shkrimen, konkretisht mërëm edhe këtu kam bëgjur edhe për shumë trima të rënë. Në luft pikrisht është edhe Agim Ramadanin, njëri nga luftarët e Liris, i rënë në ofenzivën e 9 majit, kur dhe zbërë pyrja kufinit. Kam shkru një poezi për të, kam shkru disa poezi për të mund të, një po do të kisha mund të aktualizoj një. Po mund të ndëtësh? Pishtarit e Liris, në përmalet, në borë, mbuluar, trimat mbushin e zbrazin pushkët, amanetet për sjellin brezat, trimri të shavan pëllurës. Dreshën plumë bashkëhin djeshkët, në vijën e zeste një vatani, janë luftare që derdhin gjakun, me të madhen e Liris, Agim Ramadanin. Fjallet e tim në vëmë pështrënguar, që ndrëpë shumë rënd të të shqiptu, malku e qovë gjakun nëse vdesu më pëlluftu. Ti Kosovë me plagën hathur, lëmë për trimat si bjeshkët unikot, bashkë me këngën që le agimi, njësën trimat për valë armikot. Ishte kjo pozgjeni në kushtuar Agim Ramadanit.
Kam edhe disa poezi në vazhdim kisha mundur të lexoj. Pene pushk, pene pushk, dy shok të pandar, dy shtylla që ndreset popullit shqiptar. Pene pushk, dy lule bozhur, dy gurra lirie të pashtërshëm kur. Pene pushk, kur bëhen bashk, popullit fitan lirin. Që pusht fluturon një shkab, Kosova fitoj pa vdeksin. I ku zhvallën një flamur, guri vejet mbi gur, djeli së përëndon kur. Pene pushk, vazhduan prap trimat, në altarin e liris, kur vatani t'i falen jetën, për ditë bardha shqiptaris. Jurëm suksese. Falim dhe rishëm. Suksese dhe në këmë tajin t'uaj. Falim dhe rishëm, jeni të mirësarë dhe gjitha herët në vjen mirë. Për ju, falim dhe rishëm. Një takoni e shqiptarë. Trima të rënë në luftë për trojët shqiptare gjithmonë jam kujtuar dhe ndëruar. Një muran, një platare pushkësh, kur është në rosër shoku i tyre, më të shumtën e rasteve nga goja e bashk luftëtarëve kanë rjedhur edhe vargjet e këmbës. Blerimi ka mbuluar të rrapsirën e Kosovës. Dushku i drurëve, bari dhe lullet e Kosovës janë të zhuritura në këtë pranverë. Bitesaj luftojnë që lëndinat, arat, shtëpit, varet e të parve dhe atyre që kanë rënë në këtë periud të mos shojnë këtë gjëmë të vetuar nga pisha gjakatare e Serbis në fundin e këtimi vjeçari. Zërave herojnë të rinjë do të shpalosin madhështin e tyre për tokën martire të Kosovës.